Kjo e premte ishte dita e fundit e punës për mësuese Marien. Rrugtimi i saj 40 vjeçar në arsim përfundoi me një surprizë plot emocione nga nxënësit dhe stafi i shkollës Vëllazërimi. Unë jam mësuese Maria, Maria Ndokaj, babi mësuesi popullit. Donte dhaje që një fëmijë ta kishte arsimtar dhe me vuri gishtin mua. Po dhe unë kam lënë një pasardhës. Profesioni është i artë, do durim, do përkushtim. Po ka dhe kënaqësi në vetë. Fëmija t'jep jetë dhe po u lidhe me ta, është e vështirë të ndash. Ndarjen me mësuese Marien e përjetojnë edhe më shumë të vegjëlit e klasës së dytë kujdestare. Mësuesja e tyre e parë po del në pension. Erdhi ora të ndahemi, ju të shkoni në shtëpi, dhe unë në rrugën time, ju të shumë, i një emë gjëjtë e mi. Lotë të një pune 20 vjeqare, që a ka përkushtuar, me dignitet, me personalitet, në zëmës dhe të dashur. Kena si që ishe pjesë e stafit pedagogik, kolege imja, mësuese ndëruar dhe respektuar. Një njërë për mësuesen time të parë, në kur të rritëm, kur shdo të harroj. Një mësuese mirë dhe palodhur, në dërrasën në sejzë në mësonte, dhe ku bëni gabime, me kujdes në shpjegonte. Mësuese